dhe Nalta. Duket sikur edhe bashkë bëni një fjalë të vetme. Po, mund të bashkosh edhe mund të bashkosh. Bën krenalt, po. I ka menduar edhe atëherë. Ke menduar këtë lidhje që kur i ke vendosur këtë emër? Po, i ka menduar. Unë emrat i mendoj shumë dhe më ka dalë pak edhe fjala që Elisa pak zonë vë emra, kam vënë disa emra nga këto mikeshat e mia publike, po nuk i them këtu, se cilët janë. Me kuptime, sërish me kuptime të tila. Po, më pëlqejnë emrat e shkurtër dhe emrat që kanë një kuptim në Shqip, Nalt, dhe Kren, si Shqipja me dy krena, si kokë. Dhe bashkë ato në faktë rastësia fatlume do që dhe të shkojnë, pra krenalt, më pëlqejnë të dy emrat, dhe më duket se u shkojnë. Emrat të bukur dhe i shkojnë. Ke dalë në punë pas lindjes djalit më njëherë, vetëm pas një javë dhe ditë është një gjë e tillë? Po, unë lindat... Ja, kjo është foto, ja kam përshtypjen e... Po, e ditës së parë pas 10 ditësh, po. Unë linda një të hënë, datë 20 janar, i binte e hënë, dhe të enjtën tjetër, kishim një seancë të rëndësishme në kuvënd, duhet të votonim, dhe unë u pareqita në detyrë. Jo shumë e lumtur, se në ato ditë, kënaqësia më e madhe ishte të rria aty pranë djalit, pranë krenit, po shkova në parlament dhe u ktheva sërish në shtëpi.